Zonja dhe zotrim, mirëmëngjes, unë jam Anija Ndoci, do t'im së bashku drejt për së drejtje për të folur për Anijën e ngarkuar me 2100 ton që ka mbetje industriale dhe ka mbërritur në vendin tonë, është Rrjeti Bazelit në një konferencë për mediat e ndikim së bashku. Shkurtimisht, Jim Puket është drejtori i Rrjetit Bazelit dhe është një organizat me qendër në Amerikë që ka që në vitin 97 që punon për drejtësi fëmijë midisore dhe për të informuar gjithnjë më tepër në lidhje dhe me çështjet që kanë të bëjnë me trafikun dhe me transportin e mbetjeve dhe Bazelit, i cili ka qendrën në Seattle në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. We are here on the occasion of the arrival of the ship Moliva, who is holding 102 containers, 2,100 metric tons of what we believe is toxic waste that originated here in Durrës, went all the way to Singapore, and is now finally coming back today. Ne jemi mbledhur këtu me rastin e arritjes Anijes me mbetje toksike me 102 kontenjer dhe mendojmë që në mëngjes në orën 8, por është kërkuar nga autoritetet që të mbajt 1 kilometër larg bregut. We have it on good authority that the captain asked to come in and was told to stay put and wait. Kemi informacion që autoritetet kanë kërkuar që kapiteni të vi dhe të qëndroj në pritje tashmë. It is our belief that the delay is due to you all here. Kam besoj që kjo vonesë, kjo shtyerje është për shkak Our team will be here when the ship arrives. Jemi në dijeni që ka një procedim penal nga prokuroria për këtë çështje dhe besojmë që ekipi i prokurorisë të jetë këtu kur Anija të arrijë. We would hope they would put the containers under high security watch and not allow them to be opened until it can be done in an organized way in the public view so that the contents can be sampled and later analyzed. Shpresojmë që hapja kontenjerëve të bëhet nën mbikëqyrje të rrept dhe në vëzhgimin e publikut gjithashtu dhe derisa çdo gjë të skanohet dhe të ekzaminohet për mbajtja kontenjerëve. There has been a lot of controversy about this waste shipment. Some people, in any case, we are 100% sure this waste should never have been exported to Thailand. We have gone to Thailand, to the factory where it was intended to go. Jam 100% i sigurt që kjo ngarkesë nuk duhet të eksportohej në Tajland. Ne kemi shkuar tek fabrika në Tajland dhe kemi parë aty në vend. We did take samples at the factory around the facility. The soil and dust were analyzed. We found levels of heavy metals like arsenic and lead. The steel industry is operating and where we believe this waste originated from. Ne besojmë që kjo ngarkesë ka origjinën nga kompania e Çelikut që është vendosur në Elbasan dhe për këtë arsye janë bërë të gjitha vëzhgimet e duhura. So the levels were even higher than the Albanian levels at this type facility. And we are very concerned that this type of export continually to these type of places around the world is just contaminating agricultural land and harming the people and the environment. Niveli mbetjeve toksike që ka dalë nga Shqipëria është përtej niveleve të lejuara dhe ne besojmë që ky eksportim i ngarkesave është ndotje për zonat të agrikulturës dhe të ambientit, mjedisit. When industry has a pollution problem, the solution is not to export it to other parts of the world, it's to solve it here at home. Kur industria ka probleme me mbetjet, zgjidhja është që të mos eksportohet në vende të tjera të botës, por të kërkohet zgjidhja aty ku bëhet industria. So we are hoping this ship sends a message that its arrival back home is just the beginning, not the end of this story, because there's a lot of work to do to find out who the perpetrators were and what we're going to do about this kind of waste in Albania in the future. Atëherë,
Kthimi i kësaj anije këtu përsëri mrapsh në Shqipëri është fillimi i kësaj historie dhe jo fundi, pasi ne besojmë që këto mënyra për t'i eksportuar A sample that we can take to a laboratory, and that they too will find another independent body for another sample. So hopefully we have at least 3 independent investigations on the nature of this waste. Më vonë kemi takime me Ministrinë e Mjedisit, të cilët na kanë ftuar dhe shpresojmë që të na lënë të marrim modelet, kampionet nga kontenjerët dhe të bëjmë analizat tona, edhe ata do të bëjnë analizat e veta dhe shpresojmë të arrijmë që të kemi 3 kampione me 3 analiza nga 3 organe të ndryshme. So now we will take your questions and have them translated for me and back to you. We will take them one at a time, please. Tani është koha që ju të bëni pyetjet dhe të përkthehen dhe pastaj ju jap edhe unë shpjegimet me radhë, ju lutem. Vendosi sot sekuestrimin e 102 kontenjerëve. Si e konsideroni këtë vendim? Prosecution Office has ordered today the sequestration of 102 containers. How do you consider this action? This is good news that the prosecution is taking charge immediately. Kjo është një lajm I mirë që prokuroria ka marrë më një herë vendim. The containers do need to be safeguarded, and the opening of them needs to be fully transparent in the public view. Kontenjerët duhet të ruhen në masa të rrepta dhe duhet të hapen me vëzhgimin e hapur të publikut. No one will trust the results if they don't see transparency and the sampling done in daylight. Asnjë nuk do t'i besoj rezultateve të analizave nëse këto nuk kryhen në transparencë të plotë në sytë të gjithëve. Ku është tani Anija dhe ka mundësi që të jetë në det hapur apo është e sigurt që do ankorohet te porti Durrësit? Where is the ship now? Is it in the sea exactly or The it ship- is anchored? The ship is about 1 kilometer off. You can actually see it if you get a vantage point. You will see 3 ships at the anchorage. The Molina is the middle one. Anija është 1 kilometër larg bregut, ju edhe mund ta shihni nëse keni një pamje edhe më të gjatë detit. Anija e mesit është Anija Molina, e cila është Anija në fjalë, për cilën po flasim. Në det hapur? Is it a risk to stay over there? Well, there's a restaurant right over here called Rooftop XV, and you can go up there and have a coffee, and up there you will see in that direction 3 ships at the anchorage, and it's the Moliva is the middle one. Yes, But you can see it from there. It will come at the port or it can stay at the open sea. We're not sure, but I believe that they're waiting till this afternoon. Fundimisht në një landfill I cili është përmbetje toksike të kësaj natyre në mënyrë definitive. The plan for sending it to Thailand was that this very polluting, dirty factory was to take out the zinc, but they were going to dump the rest of it in the Thai environment, and that is not a solution. Zgjidhja që ata kishin menduar nuk është e duhura, pasi ata mendonin që në Tajland të bëhej kjo ndarja e zinkut. Ato kishin menduar. But there needs to be a lot of education, clearly, both for the government, for the port, and for the industry here in Albania. Kemi një edukim të mirë për të gjitha organet që merren me këtë punë, ministria, porti, industria e rënd që operon këtu në Shqipëri. This kind of material should never be sitting open, subject to rain and wind in the port as it was. Ky lloj materiali nuk duhet në asnjë mënyrë të qëndrojë I hapur, pra në erë, në shi, në porte, në ambiente të hapura. And it should never have been exported without notification to the Thai government. The Thai government never received this kind of notification. Nuk duhej asnjëherë të eksportohej pa një njoftim për qeverinë tajlandeze, pasi qeveria tajlandeze nuk ka patur asnjëherë njoftim për këtë lloj eksportimi në vendin e tyre. And when the Thai government said, no, we don't want it, the shipping lines, MSC and Maersk, agreed to have it come back here, and it's finally arriving today.
Dhe pasi qeveria tajlandeze përfundimisht I tha jo këtyre mbetjeve, atëherë ata u detyruan të ktheheshin anije dhe të cilat janë këtu sot. Nga autoritetet shqiptare nuk ka ende një informacion për vendin e origjinës së mbetjeve, pra nuk është pranuar ende nëse vijnë nga industria shqiptare apo jo. Keni ju një informacion ose dyshim se mund të jenë pjesë e trafikut ndërkombëtar? From the Albanian government, we do not have any information that this toxic waste, the origin is in Albania. Do you have information that this is originally part of this traffic, international line of traffic? We are not absolutely certain where the waste came from. Jemi 100% të sigurt se nga kanë ardhur mbetjet. However, we believe the most likely place is the Kurum plant in Elbasan. Ne besojmë që vendi më I afër që mund të ketë ndodhur kjo është kurumi I Elbasanit. What we have heard is that Kurum sold the waste to a broker. Kemi dëgjuar që ata e kanë shitur mbetjet dhe agenti që është marrë me shitjen I ka eksportuar. Kompania që është marrë me shitjen I ka But we're not absolutely sure. It could have come from outside the country. Por nuk jemi krejtësisht sigurt, mund të ketë ardhur edhe jashtë vendit, pra jashtë Shqipërisë. Rumor is that some might have come from Kosovo. Other rumors that it came from Germany. Ka fjalë që mund të kenë ardhur nga Kosova, ka gjithashtu fjalë që mund të kenë ardhur nga Gjermania. This is why it's so important to have it tested, and then you get the chemical fingerprint, which you can compare to sources around the world. Prandaj është shumë e rëndësishme që të bëhet një hetim I plot dhe të kemi gjurmime të cilat do të bëhen krahasimet nga është origjina kudo nëpër botë e këtyre mbetjeve. We are also very concerned, however, that the investigation of the prosecutor has to end. They need to quickly have this analyzed and then wrap up their investigation and make a full report, probably before the end of the year. Gjithashtu jemi të shqetësuar edhe për mënyrën e vijimit të hetimeve edhe nga prokuroria, sepse ata duhet të marrin masa që të bëjnë hetimet e sakta, të bëjnë analizat dhe ta përmbledhin çështjen sa më parë në mënyrën sa më të mirë të duhur brenda vitit. Ju keni kërkuar gjithashtu transparencë në këtë proces dhe keni kërkuar që të jeni pjesë e marrjes së monstrave. Ju ka kontaktuar dikush nga institucionet shqiptare deri në këtë momente për këtë fazë? As your request is to be this process to be transparent and you to be part of taking the samples, and have you been contacted by the bodies, authorities for this? The authorities have not agreed yet to our proposal, that we have it fully transparent in the public view and that we get a sample that we're convinced is the true sample. We hope they agree to that. Deri tani autoritetet nuk na kanë dhënë leje për kërkesën tonë që ne të jemi pjesë e marrjes së kampioneve të modeleve për të bërë analizat, por shpresojmë që të arrijmë në një mirëkuptim dhe në një marrëveshje për këtë. Keni pasur kontakte? Po. Falë reagimit të BAM, këto eksporte u kthyen në Shqipëri. Por Shqipëria nuk ka një landfill të specializuar për mbetje toksike. A ndjeheni disi përgjegjës që po e ktheni në Shqipëri një ngarkesë të tillë që ju thoni 95% është toksike dhe me çfarë po përballet popullata shqiptare në këto kushte? So as this shipment is coming back and the Albania territory does not have a specific landfill for these waste, are you responsible? So do you feel the responsibility of having them back, and what are the consequences that the population is going to face with this toxic waste coming back again to Albania? It's very important that the waste come back to Albania. That has now happened. Është shumë e rëndësishme që mbetjet kanë ardhur në Shqipëri, çfarë edhe po ndodh aktualisht. However, the ultimate solution may lie in another country, Western Europe perhaps, of a proper hazardous waste landfill, and the responsibility for that lies with the Albanian government. Zgjidhja përfundimtare është që mbetjet të shkojnë në një landfill në Europën Perëndimore dhe përgjegjësia për këtë patjetër mbetet në
autoritetet e qeverisë shqiptare. Now that this has become an international incident, the Albanian authorities, the Albanian government has full responsibility. They can collect the damages from the private sector later, but it's their job now to make sure this is properly managed. Tashmë që ky është po kthehet në një incident ndërkombëtar, atëherë autoritetet shqiptare janë krejtësisht përgjegjëse për këtë. Ata mund të merren me pasojat dhe me dëmet e shkaktuara me pjesën private të atyre që e kanë shkaktuar, por aktualisht është shumë e rëndësishme që ata të marrin masat për të që ka ndodhur. Keni pasur kontakte, edhe një pyetje të lutem, me zyrën fokale të Bazelit në Tiranë, kanë ato informacion sikurse e parashikon edhe konventi e Bazelit? Have you had so far contacts with the Basel office in Tirana, and did they put any conditions as it is provided from the international law of this procedure? The only contact I've had really with the Albanian government is with the Basel Convention competent authority. Every country that's a Basel party has a competent authority. Her name is Elvana Maraj, and she is the one that invited me to meet with her today or tomorrow. Pjesa e vetmi takim se çdo pjesë e Bazelit në çdo vend ka një zyrë të vetën, dhe unë kam pasur kontakt me personin përfaqësues tonë në Shqipëri, emri i saj është Elvana Rama. Me të pres që nesër, sot ose nesër të kem një takim për të diskutuar për këtë çështje. Përveç këtij rasti, ka pasur raste të tjera të eksportit të mbetjeve që jeni në dini? Are you aware of any other waste exports or in Albania? No, but you should really look at the port of Durrës, at least on Google Earth. I can see the piles. That part of the port over there, there are many piles and they're probably still there. And what is that material? It's very important to find out and to also survey the entire country for this type of waste and other metallurgical waste. Shumë e rëndësishme, nëse ju shikoni nga portin e Durrësit edhe pjesën që janë vendosur sipër, e shihni edhe nga Google Earth, nga aplikacioni, dhe aty janë dëngjet me materiale të rrezikshme, ose që të paktën duhet të kihet shumë parasysh dhe kujdes se çfarë janë ata materiale dhe cili është rreziku i tyre, edhe për pse ato janë dhe nga vinë edhe në vende pjesë të tjera të vendit. Doktor Sazan Guri, një minutë. Doktor Sazan Guri, ambientalist goxha i famshëm shqiptar, dje deklaroi publikisht që ka shumë të ngjarë që në ato 102 kontenerët të ketë dhe mbetje radioaktive. Komenti juaj, ju lutem. Dr. Sazanguri, which is an activist of environmental issues, declared yesterday that in these containers it is most probable that they have radioactive waste. Do you have any comment for that? We have no evidence of that. Nuk kemi asnjë dëshmi të kësaj. But hopefully the laboratory will check that as well. Po shpresojmë që laboratori ta faktojë këtë gjithashtu. Thank you so much. Kemi ndjekur kështu edhe drejt për së drejti këtë konferencë të gjimpaket nga Rrjeti i Bazelit që ka mbërritur tashmë në Shqipëri për të ndjekur të gjitha zhvillimet e fundit sa i përket mbërritjes së Anijës, e cila është e ngarkuar me 2100 ton mbetje industriale që përmbajnë lëndë rrezikshme dhe ka mbërritur në portin e Durrësit sot rreth orës 7:30 minuta. Kolegët tanë në terren së bashku me grupin e xhirimit na kanë sjell edhe momentet kur janë afruar edhe bregu të portit të Durrësit. Atëherë këto janë edhe pamje, do të lidhem njëherë në këtë moment edhe me kolegen Fiona Çela, e cila tashmë ka mbërritur që në orët e para të mëngjesit së bashku me grupin e xhirimit dhe ka ndjekur edhe konferencën e bërë pak çaste më herët nga Rrjeti i aksionit të Bazelit, konkretisht nga drejtori ekzekutiv Gjimpaket. Anija është nisur nga Shqipëria në korrik të këtij viti me destinacion Tajlandën dhe Kinën, vende të cilat kanë refuzuar ngarkesën
pas alarmit të dhënë nga organizata jo qeveritare Rrjeti Aksionit të Bazelit. I pyetur zoti Paket edhe në lidhje me prezencën e radioaktivitetit në këto mbetje, ka thënë që nuk ka një informacion, ka patur shumë pikpyetje në fakt, por që pritet kemi të tjera në vijim edhe detaje më të rëndësishme. Lidhemi njërë në këtë momente me kolegen Fiona Çela, cila do të na jap informacion më të detajuara. Fiona, përshëndes, mirëmëngjes. Të përshëndes edhe unë, Eneda, një anije me 2100 tonelata mbetje të dyshuara si të rrezikshme industriale kanë bërritur në portin e Durrësit, por ashtu sikurse u bë me dije edhe nga drejtori i Rrjetit të Bazelit, Paket, mësohet se kjo anije është pozicionuar rreth 1 kilometër larg portit të Durrësit për shkak të dyshimeve dhe rrezikshmërisë që mund të përmbajnë mbetjet në të. Megjithatë, thirrja kryesore e Rrjetit të Bazelit, të kësaj organizate jo qeveritare, është që të ketë transparencë nga institucionet shqiptare, nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, por gjithashtu edhe nga qeveria në mënyrë që të analizohen monstrat përkatëse për sa i përket këtyre mbetjeve dhe ky proces të jetë sa më i hapur dhe sa më transparent për publikun. Gjithashtu Rrjeti i Bazelit ka qenë ndër të parët që ka vënë alarmin në lidhje me këtë situatë dhe kujtojmë se në korrik ka qenë kjo anije e cila u nis për të shkuar drejt Tajlandos, por më pas është refuzuar nga autoritetet tajlandeze dhe në këtë mënyrë është rikthyer sërish në Durrës. Në fakt ka pasur dhe është ngritur një alarm jo vetëm nga Rrjeti i Bazelit, por edhe nga ekspertë të mjedisit dhe nga ambientalistë të ndryshëm, të cilët dyshojnë se kjo anije përmban mbetje të rrezikshme, të cilat do të ndikojnë negativisht jo vetëm në ndotjen e mjedisit, por edhe në shëndetin e njerëzve. Ndaj thirrja kryesore e Rrjetit të Bazelit është që procesi të jetë sa më transparent dhe ata do të jenë në pritje dhe janë të gatshëm që gjatë kohës pra që do të bëhet edhe zbarkimi i kësaj anije të merren dhe monstrat përkatëse për t'u analizuar qoftë nga qeveria shqiptare dhe nga autoritetet përkatëse të shëndetësisë, por edhe nga ana e organizatave të huaja në mënyrë që ky proces të jetë sa më i saktë dhe sa më transparent. Megjithatë, duhet thënë se deri më tani nuk është gjetur, le të themi, një transparencë në lidhje me këtë çështje nga ana e qeverisë shqiptare, pasi nuk ka pasur të paktën një reagim konkret në lidhje me këtë çështje. Megjithatë, zoti Paket theksoi se pritet që pas pak kohësh do të ketë, pra pas pak orësh do të ketë edhe një takim me përfaqësues të Ministrisë dhe Qeverisë lidhur me këtë çështje dhe do të mbetet për të parë se çfarë do të diskutohet atje dhe nëse do të ketë transparencë nga ana e institucioneve shqiptare për sa i përket këtyre mbetjeve. Dyshimet kryesore të Rrjetit të Bazelit janë se këto mbetje vijnë nga Elbasani, pra konkretisht mbetjet metalurgjike, ndaj dyshohet se janë të një rrezikshmërie të lartë, megjithatë ende nuk është vërtetuar deri në momentin që do të kryen të gjitha analizat përkatëse. E qartë. Mirë, Fiona, falenderoj shumë për gjitha këto informacione që na përcollet drejt për së drejti. Faleminderit. Atëherë, qendra aktivist, përfaqësues të opozitës dhe qytetarë të Durrësit kanë zhvilluar ditën e djeshme një protestë duke kundërshtuar mbërritjen e mbi 2000 ton mbetjesh toksike të rrezikshme në portin e Durrësit që ditën e sotme kanë mbërritur që në orët e para të